Wow! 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 La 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 la! Wow! Era e grăsit! Wow! Ce-a că era? Ce-a că e? Dobea și e grăsit! Wow! Wow! Ce-a gândit e grăsitare? Këta janë trima që dorojnë shpinë tani? Si shikon? Po i gacmoj. E, moj, naturën. Lule, i ke shumë tegër këta fëmiti me. E? Janë tegër. Lule. Wow! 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 Të kafshojnë këta, Sara? Lefin me. Të në ta, të më kafshojnë. Janë të egrë, maja. Janë të egrë, të kafshojnë.